nderuar kryetar, të nderuar koleg. Ilir Meta nuk ka shkelur rënd vetëm kushtetutën e Republikës Shqipërisë, siç ka renditur qartë rezoluta e Kuvendit dhe raporti i Komisionit Ligjeve, por më zi akoma ka shkelur brutalisht mbi Republikën tonë parlamentare, si dhe vijon marshon komikisht mbi kodet e komunikimit publik duke cënuar rënd bashkëtesën politike. 6 muaj përpjekje antikomtare për të destabilizuar Shqiprin, duke shkatruar zgjedhjet e 30 qershorit, molotovët dhe flakadanët vërtet i mbante ndorë opozita e rrugës, por urat e flakës i mbante ndezur Ilir Meta nga zyra e presidentit Republikës. Për muaj të tërë, Shqipëria përjetoi kërcënimet e urrejtjes politike, llumit mediatik dhe kaosit shoqëror. Në asnjë moment presidenti i Republikës si kreu i shtetit nuk doli mbi këtë turp kombëtar. Ai ushqeu përdit me lugën e zbrazët të dekretit nul shpresat e çartura të opozitës rrugës për ta kthyer 30 qershorin në ditën e përplasjes finale, ku shteti shqiptar do të merrte goditje fatale, nga e cila nuk e dia do të mund të merrte vetëm për shumë dekada në kalendarin evropian. Shqipëria mund të kthehej në maktin e shqiptarëve dhe në ëndrat më të bukura të armiqve tan. Një vend që nuk bën dot shtet, nuk organizon dot zgjedhje, nuk bashketon dot paqësisht. Duke nxitur instiktet më të ulta të luftës pa fre për pushtet, presidenti u kthye në simbolin kombëtar të palishmërisë, pandëshkueshmërisë, harbutrisë, dhunës, padrejtësisë, kërcënimit, duke cënuar rënd bashkëtesën demokratike dhe imazhin e Shqipërisë. Presidenti nuk çdekretoi dhe dekretoi thjesht një datë zgjedhjesh, duke shpikur një praktikë të paprovuar dhe të padëgjuar në historinë botërore. Ilir Meta nga zyra e presidentit planifikoi kthimin pas të orës së Shqipërisë. Kumtet e tij ishin të qarta. Qameti u bëft, Shqipëria kurrë mos u bëft. Atentatin ndaj të ardhmes evropiane të Shqipërisë i planifikuan bashkëpunim me Sali Berishën, me zbatues Lulzim Bashën dhe Monika Kryemadhin, ishte gjakftot dhe me paramendim. Ky atentat dështoi jo vetëm prej vendosmërisë së kësaj shumice dhe këtij parlamenti për të mos bërë pazar me të ardhmen, por edhe prej mbështetjes pa asnjë çedim të partnerëve tan, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Në këtë udhkryq, këta miq historik u gjendën më fort se kurrë në krahët shqiptarëve të demokracisë dhe të së drejtës, duke na dëshmuar për të disatën herë me provë se për ne dielli lind nga Perëndon. Në kërkesën për shkarkimin e Ilir Metës nga posti i presidentit, ne kemi argumentuar se ai ka cënuar rënd parimin e sovranitetit të popullit, ka shkelur kushtetutën dhe ka marrë njëkohësisht tagrat të sovranit dhe të kuvendit. Është sjell arbitrarisht me pushtetin, përkundër natyrës së Republikës Parlamentare. Ka anulluar arbitrarisht datën e zgjedhjeve. Ka cënuar parimin e periodicitetit të zgjedhjeve. Ka cënuar parimin e ushtrimit të pushtetit në një shtet nga një qeverisje e dalë nga zgjedhjet lira. Ka cënuar parimin e kushtetueshmërisë dhe lishmërisë. Ka nxjerr një akt në kundërshtim të hapur dhe flagrant me ligjin, ka cënuar parimin e të drejtës së qytetarëve si sovran për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Por mbi të gjitha Ilir Meta po cënon përdit besimin e qytetarëve te institucioni kreu të shtetit, po përgojon partnerët tan, po cënon në rënd unitetin e popullit, po tall një popull të tërë. Ta ngrem këtë komision sa më parë, jo për të shpëtuar Ilir Metën nga vuajtjet e kafazit të presidencës, të japi mundësi të kthehet sa më shpejt te livadhi i LSI-së, por për të shpëtuar institucionin e presidentit të Republikës dhe vetë Republikën tonë nga turprimi më tejshëm. Kam edhe diçka fakt personale për t'ju drejtuar, sa për zagarët dhe qenushët që ka hedhur në sulm partia e ti që kur reagova për marrosjen presidenciale, përgjigje kam vetëm me vargjet e poradecit. Shpirt katran që më qërtojnë, janë qenë që s'më kafshojnë. Faleminderit.